Mirëmëngjes, mirëmëngjes zonja dhe zotrinj, mirë se vini në Vilën 24. Faleminderit që qëndroni në shoqërinë e News 24 për t'u informuar. Ndërkohë kemi edhe hapësira e kënde të tilla si Vila 24 për argëtim e për t'u përgjigjur disa pyetjeve që na shqetësojnë të gjithëve çdo ditë përmes profesionistëve apo pyetje së thjeshtë edhe merakut të çdo zonje se çfarë të gatuaj për drek që të jetë tryeza e pasur edhe e larmishme, Ida na kthen përgjigjen. A ose, si, thoshte të Olga, me se ta bëjmë mishin. Me se ta bëjmë mishin. Me se ta bëjmë mishin sot. Ne nuk e bëjmë atë mishin, po e kemi mishin e pulës sot. Nuk kemi mishin e gjellës. Mishin e kuq do të thuash. Po pra, mishin e kuq. Pyetja me se ta bëj gjellën, me se ta bëj mishin, ishte me bamje, do të thënë çfarë gjellë do përgatisni me mishin që e bëj me qepë dhe me domate. Pra, në këtë rast, do të kemi përgjigje pyetjes së tetë ose se do të bëjmë mish me patëllxhan. Do të shtonim edhe disa perime të tjera për të bërë turlim me mish, por jo. Jo, Ida, po çfarë do bëj me patëllxhan o Bruna? Çfarë më theti mua ditën e hënë? Më the që do përgatisim makarona me sa duket të. Po. Edhe sot kemi makarona, do ju jap një recetë shumë të shijshme me përbërës mesdetar, e cila është me mish pule. Aha. Kemi makarona aty. Po. Do të përdorim fusilit sot. Makaronat pa gluten? Pa, jo, do të përdorë, shiko. Dakor, me që se përdorë të gjithë shportën e makaronave. Kemi nga këto bio do përdorë. Dakor. Kam salc, kam krem djathi, domate të thata. Ishte një produkt i ri, Bruna, që kishte ardhë në dyqanet e Ranci. Dhe unë e mora. Krem djathi, po krem djathi, çfarë krem djathi? Me, ja këtu është, me blue cheese. O, oh, sa interesante. Po. Mora, do më thënë, hapa e provova, nuk i kisha lexuar që ishte me blue cheese. Aha, dhe ndjeve atë shijen, me djathin, me myk, me atë djathin. Po, dhe thash, që është kjo, do më thënë, shia, se si mu duk. U çudita, sa e mora, dhe kur s'ka doj, shikoj datën, ishte okej, u trëmba. Kur shof lart, blue cheese. Atëre, aty mori përgjigjen për vete, por edhe për ju. Sepse kishte shijen shumë të veçantë dhe kishte atë të djathit. E ka të fortë, se... Po, kështu që ne do ta përdorim sot këtë djathin, dhe këtu patëllxhanet, kam dy patëllxhan bruna, të cilët do t'i vendos para prakisht, në furë, besoj. Në furë, do t'i vendos shumë pak tani, sepse edhe nuk më del koha nga që dua që recetën e parë ta vendosim, ta heqim që në pjesën e parë, do mundohem, dhe pastaj të vazhdoja edhe këtu vaj ulliri, ndërko shtoj pak vaj ulliri në tigan, e kam, jam duke ngrohur, kam shtuar një thel pudër, dy thel pinj hudër, sa të doni, e kam shtypur në mënyrë që të lëshoj aromat. Ju mund të përdorni edhe një qep të prerë në të grirë në kubik, ta. Si të keni dëshirë, doja të ndryshoja pak sot se ajo qepa gjithë kohës, dhe do thoshim prapë me se ta bëjmë mishin. I vendosim në furë, me temperaturë të lartë do t'i vendosim, ta ngrë pak me 200 gradë do t'i lini për një 25 minuta në mënyrë që të zbuten. Për ndryshe, do t'i skuqni në tigan bashkë për mishin, por kështu japim një shije tjetër të pjekjes. Bukur, kështu kemi nisur nga proceset e ndryshme të punës, ku patëllxhanët janë prerë në copat vogla, në kubik dhe Ida, sa po i vendosi në furë, nga na tjetër kemi vendosur në tigan një hudër në vaj ulliri që po skuqet e po aromatizon vajin për të vijuar më tej me përgatitjen e saj. Bruna, tjetër do të aromatizon dhe me acuge, po, do të shtoj edhe një dy. Ja e diti që këto i përdorun, i përdorim edhe në atë saltën e sallatës, shtoj shumë sa të doni, po. Humbet acugja në... Tretet. Le vetëm aromën edhe shijen e saj. Nuk kaq, nuk e heq. Nga ana tjetër, kemi vendosur ujin të vloj për të shtuar edhe makaronat. Si duket uji ka filluar të zjej. Ka filluar, po ka filluar të zjej. Ja, ta shikoj pak. Ka filluar, duket tjetër. Do të shtojmë edhe pak kri brënda, do më japësh pak kri për mbruna, se unë gjithmonë ujin e makaronave shtoj kri, jo vaj. Nuk shtoj vaj. Shtoj krip, kripa përshpejton edhe zjerjen, jep edhe kripën makaronave dhe dalin shumë të mira. Dhe nga ana tjetër do të përgatisim granola. Duke qenë se jemi tani në këto ditët që fundjavat janë të gjata, fundjavat i kalojmë kryesisht në plazh,
Po, ne kujtohemi që të kujdesemi për shëndetin kryesisht kur vjen plazhi që duhet dalim me rrobë banjo. Qartë, kujdesemi për reforma, për fizikun, po thotë. Po, pra, po, për fizikun kur afron në vera, gjatë gjithë vitit asgjë. Dhe thashë, kjo nuk është e vërtetë dhe nuk qëndron për të gjithë, asgjë nuk është absolute për të gjithë. Por, ke të drejtë që jemi pak më të ndjeshëm edhe më të kujdesshëm veçanërisht në këtë periudhë të vitit kur edhe lehtësohemi pak nga veshjet. Apo kur mendojmë për... Dhe si do dalim në plazh, kjo është gjithë çështja. Di nga palestrat, sepse ma thonë pronar të palestrave që tani bëhet nami dhe kanë të shqetësim. Dhe kështu thash ti përgatis granola në mënyrë që ti keni, ti përgatisni dhe ti ruani për fundjava. Ne i ham gjithmonë granolat në fundjavë, se na pëlqejnë shumë, dhe kur mikson tërshërën, arën e kokosit, parat e linit, parat e kërpit, kam këtu vaj i kokosi, mjaltë, kanel, fruta të thata, thanat amerikane të kuqe, që i quajmë boronica të kuqe ndryshe, dhe të gjitha këto, dhe farat e kërpit që janë plot vlera, ja shtojmë vlerat pjatës, i shoqëroj me qumësht ose me kosë, unë i ha me qumësht të mbëlveç, me qumësht të ngrot, më falë. Ja, qumësht i ngrot, nëse i shton edhe ndonjë ëmbëlsue, si për shembull mjalti i luleve, qumësht i ëmbël do të bëhet. Shi si tretet, do më japësh edhe pak vaj akoma, sepse nuk kam shtuar shumë vaj në tigan, edhe ky është i thellë. Do edhe pak më tepër vaj. Pak, po. Ja, u tretën aqugët. Me njërë tretet aqugët, i tretën aqugët dhe i japin shien. Tani vaj është i aromatizuar, si do të vijojmë aty, do të shtojmë fileton në copa të vogla. Po, do të shtojmë mishin e pulës, e kisha në ngrirje dhe... Po, teksa Ida e bën gati, unë do doja që të mund të shohim grafikisht të gjithë përbërësit që nevojiten për të përgatitur makaronat. Ashtu si Ida i sugjeron sot në një kombinim mes detar, makarona fusili me fileto pule, për të cilat nevojiten 300 gram makarona fusili, 200 gram fileto pule, 2 thelpin hudra, 2 aqugë në vaj, 2 patëlxhan, 5-6 domate të thara, 500 ml salcë domatesh, 100 gram krem djathi, 100 gram djath kaçkavall, krip dhe piper i zi. Ja i shihni edhe njëherë të gjithë përbërësit që nevojiten për të bërë këtë kombinim të shpejtë dhe të shishëm. Mos kam do një kockë se... Ne duhet ta heqim pa tjetër. Po, ja, e hoqa. Se në recetat të tila, në pjatët të tila, kemi ullur vigilencën që mund të ketë kockë dhe mund të kemi do një incident. Ndryshe është kur e di që mishi është me kockë dhe... Braca qofte pule me këto, me gjoksin e pule dhe kishte fije. Me pjesën tjetër të këti dhe kishte fije brënda, sepse kure griva në mikser, të gjitha këto fije të bardha, minëzori mikser i më njanë. Shumë mirë, edhe ti hoqë, apo jo? Sigurisht, se nuk bëheshin. Edhe aty, në prandaj e di që kishte dhe kocka, se e pastrova. Doli. Doli një. Qëshë me kujdes. Ja, edhe këtë dhjamin e heqin, me njëherë u bë në kubik. Po. Mishi, të shofim edhe këtë ja, edhe kashësë. Po, po, ajqë, në të të vogël, po. I shtojmë në tigan. E galojmë në tigan, mishi, në kulës, po. Vaj u lirit është i aromatizuar. Atë hudrën e heqim po deshëm, po. Sepse e mori aromën. Do të heqës apo jo? Do të heqës, sepse i kisha lënë dhe me pak lëkur. Aromën e mori, e largojmë. E i lëmë që të skuqen pak. Dhe skuqim... I ta ndoshta duhet të shtoj makaronat, stani të uja, po jo? Po. Paralelisht me të treja proceset ku makaronat do të zjejnë, ndërko po skuqet në vajin e aromatizuar fileto e pulës dhe patëlxhanët janë në furë, sa po të zbuten. Atëherë janë makarona, të janë makaronat bio, organike. Po. Edhe kanë edhe certifikimin organik, urra. Do. Me certifikimin organik. Duhet të dini që produkte bio, e kam thënë unë, po ta dëgjojmë edhe njerë, që jo se rritet në bache dhe quhet bio. Bio është certifikim. Produktet që janë bio kanë këtë gjethen këtu, me yje, ja këtë këtu. Dhe ky është një produkt i certifikuar. Shikoni, ka marrë që gjitha certifikimet. Ka një sorë kritere është të cila duhet të respektohen, të zbaktohen, që të mund të meritohet dhe të marrë certifikimin bio një produkt, duke nisur që nga toka, thëmë thënë, ku rritet produkti, fara e produktit, e më pas njëra si përpunohet, si paketohet,
e gjithë zinxhiri i punës derisa vjen në duart tona. 300 gram, mushtova një çik më shumë, do t'i lë. Si për herë. Gjë si për herë, po. 300 gram makarona. Samir, që në dyqanet në Ranzi tani e gjeni edhe një tjetër markë prestigjioze të njohur, jo vetëm në Itali, por në mbar botën për certifikimin dhe vlerësimin që ajo ka në gjithë gamën e gjerë të produkteve që gjeni në dyqanet në Ranzi, edhe makaronat apo pastat. 20 gram është shumë. Lori Pulja. Isha e sigurt, do të konfirmoj atë që unë i them çdo herë që e ka dorën mas, e ka dorën peshore, nuk ka nevojë fare ti peshoj. Produktet se me sy është shumë e saktë edhe është normale. Aq kohë sa Ida kalon në kuzhinë, e di fare mirë se si janë këto raportet. Atëherë, Bruna, kemi mishin e pulës duke u skuqur. Aha. Dhe? Dhe shtojmë domatet? Dhe të shtojmë domatet e thata, të thara. Të thara, të thara. I gjeni dhe në vaj. Po. I gjeni dhe këshumë mirë, po duke që se unë hapa qesen. Atëre do të përfshim në receta, sa herë të kemi nevojë, këto domate të tata, të cilat nuk janë të zhytura në vaj, por është një alternativë të cilën ju gjithashtu e gjeni në dyqanet në Ranzi. Nëse i doni në vaj, mund të bëni dhe këtë, që ti vendosni në ujë, edhe sa të zbutën ato dhe pasta i kaloni në vaj. Edhe i realizoni vetë në këtë mënyrë. Receta klasike e tyre, Ida, është të zbutura, paraprakisht të skuqura me hudra. A ka kombinim më të mirë, më të thjeshtë, më të mirë? Nuk ka më të mirë. Pra sa herë shoh domatet e thara, aty më shkon mendja te kjo recetë, të cilën ti duhet ta sjellësh edhe një herë, shoqëruar sigurisht me diçka tjetër. Ta sjellim. Atëherë, domatet i kemi, kështu që... I kemi, unë do nxjerr tani edhe kremin e djathit. Patëllxhanët do t'i shtoj. Se kremin e djathit, ja, ku e kemi një produkt i ri që e gjeni në dyqanet në Ranzi me një shije të shkëlqyer të kombinuar me atë djathin e mykur që i themi, me djathin blu dhe do të ketë aromën që e ka karakteristike djathi. Ja. Pra ndaj ka edhe këtë ngjyrën blu në paketim. Do t'i trazojmë bashk. Po. Piskushim pak dhe do të shtoj salcën e domates këtu. Kjo ishte salca. Po, salcën e domates dhe më pas makarona dhe do t'i kalojmë në tavë. Bukur. Do t'i pjekim në furrë. Mrekulli, atëherë na duhet të shkojmë një herë në një hapësirë publicitare, Ida, por ne do të qëndrojmë këtu në kuzhinë. Nuk do të ecim shumë me proceset, do të qëndrojmë këtu që ju të mund të shihni gjithçka se si Ida do t'i kombinojë për të marrë një rezultat të shkëlqyer aromën me zbetare që aq shumë e duam në kryezat tona. Sot për drek ne kemi makarona me filet opule, me mishpule dhe me patëllxhan. Ky është kombinimi që Ida propozon sot. Një aromë dhe shije mesdhetare, kemi nisur nga puna në pjesën e parë, ku kemi zjerë makaronat, patëllxhanët i vendosëm në furë për të zbukur pak, më pas në vajnë e ullirit Ida ka shtuar hudrën për ta aromatizuar dhe aqugët. Gjithashtu kemi skuqur fileton e pulës, kur u bënd të gjitha bashk edhe me patëllxhanët, i shtoj edhe salcën e domates. Atëherë, gjithmonë, kur ne përgatisim një salcë domate, kur i shtojmë edhe pak pana ose krem djathi, e zbusim shijen e domates, aciditetin dhe del një pjatë shumë e shishme. Dhe kur kremi djathit pastaj ka edhe blue cheese, ka edhe atë djathin që nëse na shikojnë edhe nga jashtë, disa e quajnë roquefort, disa e quajnë gorgonzola, në Itali do më thënë janë varietetet të ndryshme, dhe ky është varieteti i djathit blue, që ja kanë shtuar brënda kremit të djathit dhe jep një shia akoma më të veçanë. Do me thënë është 2-1. Imagino, Bruna, si mund të bëhet pizza nëse ne i shtojmë këtë. Që shia mund të ketë fantastike. Edhe bëhet me ato patatet që i presi me fetat hola. Kemi bërë ato pizza me patatet me fetat hola. Ti shtrosh një shtrez nga kjo.
mozzarella. Referohet pizzës ku baza nuk gatuhet jo, me baza, brun. Jo, shtuam jo, bëm atë. Mendova se e kishe fjalën për atë që e bëre bazën e pizzës, e bëre jo, me po, ne bëm, pure patate, që po që. Po, ne bëm një herë që prem patatet në feta të holla dhe i bëm jashtuam pizzës nga lart. Kjo receta sa janë normali që edhe të krijohet një lloj konfuzioni apo ngatresë megjithatë. Të gjitha recetat që përgatiten në vilën 24 ju gjeni në kanalin ton në YouTube, aty mund të frymëzoheni për të gatuar sa e sa receta originale. E ndryshojnë ngjyrën me një herë, imagino se të mira të bëhen këto, edhe me patëllxhanet. Tani ne i shtojmë makaronat, tani se unë sa i hoqa, po. Edhe i lash kështu, nuk shtova as vaj as gjë. Shtojmë makaronat këtu. Kremin e djathit mund t'ja kisha lënë dhe në copëza, në fakt atë mendova. Mirë po thash, mos kam shtuar shumë, ja, heqim atë 20 gramshin. Po, atë. Dhe... Ta heq mjalti Nida? Ishe se harrova, i kisha vënë të shkrije i pak. Atër, atë heq pak. Normalisht me ndonjë proces të thjesht i kemi paraprirë edhe recetës së dytë që Ida do të përgatis sot. Do të bëjmë granola, që po, bënë shumë thjesht. E vërtet. Për 2 minuta i kemi mbaruar. Atëherë trazojmë makaronat. Kripën ja shtova më përpara. I shtove edhe tek makaronat gjithashtu. Kemi lëndo një gjë, kemi arruar piperin, piperin. Ku shkoj unë pa piper? Ja, edhe piperin e zi, pak. Mund të ashtojmë edhe në këtë moment, edhe nuk ka asnjë gabim. Sepse makaronat unë do t'i kaloj tani në furrë. Ja, do të shtoj edhe djathin, le të piqen pak bashkë dhe pastaj dalin super, super të shishme nga fura. Po besoj pak minuta do duhet, pak minuta, se janë të gatuara. Do t'i lëm 15 minuta ne me 220 gradë. Pra, kemi mishin e pulës, kemi patëllxhanet, salcë, salcën robo që e gjeni në dyqanet në Ranci. Po nëse dëshironi e përgatisni edhe në këtë mënyrë që të jenë të gatuara plotësisht edhe makaronat, edhe mishi i pulës, po, Ida, edhe po, djathin e... Po. Djathin ka qkaval dhe shtojmë në pjatë. Po, në pjatë. Ja, ne do t'i vendos pak në furë, sa të shkri djathi dhe t'i nxjerim kështu copë. Pa tjetër. E vendosim. Ashtu si ti e mendon se është më e mira e përgatitjes së recetës. Kjo ishte receta e parë dhe kryesore e ditës së sotme. Përgatitëm makarona, i kujtojmë edhe njëherë grafikisht të gjithë përbërësit që Ida ka kombinuar: 300 gram makarona fusili, 200 gram fileto pule, 2 thelpin hudra, 2 acuge në vaj, 2 patëllxhan, 5-6 domate të thara, 500 ml salcë domatesh, 100 gram krem djathi, 100 gram djath kaçkavall, krip dhe piper të zi. Dhe tani po bëj gati tërshërën, sepse do të përgatisim granolat. Po. Tërshër të plot. Një filxhan, dy filxhan. E di që kjo është një recetë që bëhet me sy. Me sy, me sy. Me sy nuk ka nevojë që të... Sa, për shumë, sa mund të mendosh ti që të duhet gjatë javës. I bën ato racionet me sy. Edhe... Edhe janë gati. Janë gati. Atëherë. E merrni me vete, nëse keni një ditë të gjatë jashtë shtëpisë. Do shtoj farat e kërpit, që janë kaq të mira, janë plot vlera. Faralini. Lajthit për mua, kombinimi më i mirë për granola, janë lajthit. Edhe mund t'i thyem, edhe mund t'i lëm të plota. Kur i kam të plota në pjatë, është kënaqësi e paparë. Kështu që për Idën i lëm të plota, ndërkohë ju nëse dëshironi edhe i edhe bën në përmasa më të vogla. Po, shtojmë edhe arën e kokosit ose fleca kokosi që dhe ato i gjeni me pesh në dyqanet e Rancit dhe merë një sa të doni. Kam kur do t'a bëj lidhjen e të gjithë kësaj mase? Do t'a bëj mjalti, do t'a bëj vaj kokosit. Kanel? Kanel, sigurisht se do ato aromën e kanelës fantastike. Dhe ja, në këtë mënyrë i bëjmë bashk. I bëjmë bashk. Tërë. Me një ndales në dyqanet në Ranci e zgjidhni vaktin e mëngjesit, apo të pas ditës, për çdo ditë. Keni dhe muslit të gatshme në dyqanet në Ranci, por nëse keni dëshirë që t'i bëni
vetë të shtoni çfarë të doni. Dhe me ato ke sjell receta ideale. Po, edhe banane, po, edhe banane të thara mund të shtoni këtu. Mund të shtoni si thash ato fletzat e kokosit, po. Rrush të thatë. Me bajame mund ta bëni, me lajthi, me arra. Bëj si e kam qejf vetë me lajthi. Dhe kam edhe mjaltin, që mjaltin do ta ambëlsoj. Po. Mjaltin do ta ambëlsoj, e shkriva pak, por mund të përdorni edhe shurup panje. Kemi shurup panje edhe këtu, sepse unë gjithmonë e marr. Është shumë i mirë. Shurup agave mund të përdorni. Mund t'i shtoni dhe pak pekmez nëse doni, sepse dhe pekmez është një ëmbëlsues natyral shumë i mirë. Edhe nuk është shumë i ëmbël, por ata që nuk e duan të dominoj edhe të jetë shumë e ëmbël. I keni të gjitha alternativat, ja, të shtym pak bruna këtë. Po, po, që të mos latrohen për bërësit e njërës recetë. Me të recetës tjetër. Ndërkohë, nëse janë të organizuara edhe grafikisht, do doja që të mund të shihinim të gjithë këta përbërës që Ida po kombinon. Që t'i shkruani... Për granola klasike. T'i shkruani dhe t'i blini. Po, nevojiten 2 kupa me tërshër, 4 lugë gjelle vaj kokosi, 4 lugë gjelle mjalt, 1 filxhan çaj lajthi, 2 lugë të vogla faralini, 2 lugë të vogla farakërpi, 1 lugë e vogël kanel, 1 lugë gjelle thana amerikane dhe 2 lugë gjelle ar kokosi. I trazova mirë, po. E disa të mira dalin po të trazohen që në tas, dhe pastaj t'i kalojmë në tavë. Ja. Tavë. Bëjmë të gjithë masën gati. Letë e pjekje poshtë. E se zonjat janë kurioze për të parë se si do të bëhet lidhja. Që gjithë masa të bëhet mjalti. Një trup. Po, vaj, mjalti. Do t'i ngurtësojnë kur të gatuhen dhe kur të ftohen do jenë të ngurta. Dhe ne çfarë do bëjmë, do t'i marim dhe do t'i thyim. Me dorë do t'i copëzojmë në mënyrë që t'i shtojmë pastaj gjatë në kur të shijojmë mëngjesin me qumësht, me kos, si që të thash unë, e ngroj qumështin dhe i ha me qumësht të ngrojë, të ka fiksim, si cornflakesat, si këto. Dhe kjo duhet të që është një mënyrë shumë e shëndetshme, një kombinim që ju e keni realizuar vetë si pas shijes tuaj. Po, duhet bëni kujdes sepse këto digjen. Prandaj, ne kur i vendosim në furë, i vendosim me temperaturë të ullët, do ju sugjerojnë 160 gradë, dhe do t'i lëmë për 15-20 minuta, do t'a shifni vetë me sy, se vartë edhe nga elektriciteti që ka gjdo shtëpi, edhe gjdo sob. Ja, Ida, po e vendosim këtu për para, që të mund t'i vendosim të dyja recetat që përgatitëm sot t'i shohim, të dyja ka nevoj për t'u vendosur 15-20 minuta në furë, jo më te, për se ka që dhe do t'jemi gati që të realizojmë e të bëjmë edhe foton shoqëruese me cilën ju do të gjeni këto receta në kanalin tonë në YouTube apo në Balkan Web, aty ku janë të përshkruara në detaje të gjitha recetat që gatuhen dhe përzidhen nga Ida. Faleminderit Bruna. Të lumshin duart. Kemi gati për t'i vendosur në furë, shumë pak duan të dyja, pra përgatitëm edhe drekën për ditën e shtunë edhe mëngjesin. Për gjithë javën. Për gjithë javën. Publicitet. Miru pafshim.